Fluturimi i parë i një helikopteri të NASA-s në një planet tjetër do të duhet të presë të paktën deri javën e ardhshme, thanë shkencëtarët. Agjencia Amerikane e Hapësirës tha se do të instaloj përsëri programin kompjuterik të helikopterit Ingenuity pas shqetësimeve të ngritura gjatë një prove. NASA e quajnë eksperimentin me mini helikopterin po aq historik sa edhe fluturimin e parë të suksesshëm të realizuar nga vëllezërit Wright në vitin 1903 në Karolinën e Veriut. Fluturimi historik i mini helikopteri do të realizohet 55 milion kilometra larg tokës dhe do të drejtohet nga shkencëtarët në planetin tonë. Deri tani NASA nuk ka thënë asgjë se kur do të bëhet fluturimi i parë. Agjencia festoi ndërkohë 20 vjetorin e sondës orbitale Mars Odyssey me publikimin e imazheve termike të dunave të rërës marsiane, ku bluja tregon temperaturat e ulta, ndërsa e kuqja të lartat. Kamerat e sondës i morën fotografitë e Marsit në fillim të vitit 2000. Një lajm tjetër, organizata e OKB-s për ushqimin dhe bujqësinë emëroi komandantin e ardhshëm të stacionit hapësinor ndërkombëtar, astronautin francez Thomas Pesquet, si ambasador të vullnetit të mirë. Pesquet u emërua më 12 prill, që ishte edhe dita ndërkombëtare e fluturimeve të hapësirës. Ai thot se ai ka parë qartë nga hapësira efektet e ndryshimit të klimës në tokë. Kur e shikon këtë me sytë tu, atëherë përpiqesh të gjesh një mënyrë për të vepruar që gjërat të bëhen më mirë dhe për të ndihmuar këtë anije të hapësirës, tokën, të fluturojë për aq kohë sa të jetë e mundur dhe në formën më të mirë të mundshme për të gjithë ekipazhin, tha astronauti. OKB-ja thot se emëroi astronautin fal punës së tij për të rritur ndërgjegjësimin mbi efektet e ndryshimit të klimës në bujqësi. Pesquet pritet të kthehet në stacionin ndërkombëtar të hapësirës javën e ardhshme me një kapsul të kompanisë SpaceX. Ndërkohë në Teksasin Perëndimor, kompania private e fluturimeve hapësinore Blue Origin, në pronësi të themeluesit të firmës Amazon, Jeff Bezos, nisi me sukses mjetin e saj nënorbital, New Shepard. Mjeti e merë emrin nga amerikani parë në hapësirë, Alan Shepard, por kompania thot se do ta përdor atë për fluturime të shkurtra mbi Texas. Si raketa, ashtu edhe kapsula, u ulën pa probleme në shkret të tjerë. Një lajm tjetër këtë javë, Kalifornia, NASA dhe miliarderi Michael Bloomberg po bashkohen kundër ndryshimit të klimës. Partneriteti përfshin kompaninë satelitore Planet dhe synon të identifikojë ndotësit më të mëdhej të gazit të dëmshëm metan që shkakton efektin serë.